ndodh në Shqipëri. Martin, në anën tjetër, një gjë që mori shumë vëmendje dje në Kosovë, po besoj edhe në Shqipëri, pas që lajmet ishin shpërndarë gjithatje, këto protesta dhe një ballafaqim përmes rrjeteve sociale u bë si shkaktar që Iqbal Uduti, një kosovare, pra që vjen nga Kosova, të shpallet person non grata në Shqipëri për 15 vitet e ardhshme. Mund të na japësh pak më shumë detaje lidhur me këtë, si rrjedhoje çfarë erdhi ky vendim, kur u publikua dhe disa detaje për të qenë më transparent me publikun. Po, në fakt ka patur një reagim në një media gjatë ditës së sotme të Iqbali Udutit, e cila gjatë ditës së djeshme u njoftua nga pikërisht nga ministri Besfort Lamallari, i cili në rrjetet sociale ka shpallur këtë të fundit si person non grata, e cila prej 15 vitesh të paktën sipas njoftimit zyrtar, ajo nuk ka drejt të jetë dhe të futet në territorin shqiptar. Në fakt, një gjë e tillë ka ngritur reagimin e shumë qytetarëve të tjerë, pasi ajo gjatë ditëve të fundit ka qenë pjesë e protestës, është bërë pjesë e protestës organizuar në Shqipëri. Në fakt, sipas edhe të gjitha informacioneve, nuk është kërkuar asnjë lloj thirrje dhe nuk është dhënë asnjë lloj mesazhi sa i takon personit në fjalë, sa i takon pikërisht zonjës nga Kosova, Iqbal Uduti, e cila në fakt u shpall non grata në Shqipëri. Ajo ka cilësuar një akt shumë të rëndë dhe sipas saj paktën e reagimit që unë kam arritur të lexoj dhe të mësoj gjatë ditës së sotme, një akt i tillë është i papranueshëm për shkak se ajo nuk ka lidhje dhe me asnjë lloj mesazhi apo akti ekstrem sa i takon edhe protestës që po organizohet në Shqipëri. E qartë, Martin. Dhe një pyetje kryet fundit për ta mbyllur këtë diskutim, sepse po e shoh që je edhe në vendin e punës dhe mos marrim më shumë kohë. Sa gjatë mund të vazhdojnë kështu protestat? Ka sinjale nga protestuesit se nuk janë të lodhur dhe do të çndrojnë stoik prapa kërkesës së tyre, sepse realisht pak më herët po lexoja në një media në Shqipëri se kryeministri Rama kishte ironizuar me disa stikera të cilat ishin vendosur në tokë ku shkruhej kërkojmë ndërheqjen e Ramës. Ai kishte vendosur një tekst poshtë deri në vitin 2030, duke u referuar po besoj edhe me aspiratën për Bashkimin Evropian ose diçka të ngjashme. Në fakt, ajo çfarë mund të them me plot bindje është se shqiptarët nuk do të ndalen deri në largimin apo